Mirëmbrëma të nderuar miq të emisionit Progres. Po takohemi edhe këtë ajnte me një tjetër të ftuar dhe me një tjetër temë të cilën do ta trajtojmë së bashku me musafirin. Kam kënaqësinë që sonte në Progres kam të ftuar Flamur Sallahu, kryetari i organizatës Juventa apo edhe pjesë e shoqërisë civile në Ferizaj. Mirë se erdhët, të shumë kënaqësit që sonte jeni me ne. Atëherë përshëndetje, faleminderit për ftesën. Fillimisht prezantohem, unë jam Flamur Sallahu, kryesuesi i bordit drejtues të organizatës sinore Juventa, gjithashtu drejtori ekzekutiv në organizatën për mbrojtjen e ambientit Koça. Është knasi me qenë në misionin e juaj Progres, me shumë knasi e ndjekëm të gjithë kohës dhe për mua është ndeshje me qenë pjesë e këtij misioni. Atëherë emisioni Progres vazhdueshëm është mundu me qëndru mbrapa njerëzve që punojnë në të mirën e komunitetit, sidomos në Ferizaj. Organizata juaj ndonëse është bërë e re, po mendoj është së fundmi ka filluar ndoshta me aktivitete, kështu që po është ndoshta edhe më azhshme dhe me aktivitete më të rregullta. Na trego pak për këtë organizatë, na prezento, ta them kështu në pika të shkurta, çka është, pse është formu. Po sqeris, fillimisht, vëlletarët e organizatës kanë qenë pjesë e sektorit të rinisë, vëlletarët sektorit të rinisë. Une, që shedi njerës të kanë përnu prej periudës 20 dhe vitin 2022 sektorit në rinisë. Dhe qëllimi jem në të kohë ka qenë me pavarësu grupët e vëlletarëve, me formu organizata qeveritare, rinore, dhe kemi pas në atë kohë dy grupe jo formale që kanë qenë dvorëna. Kjo Juventa ka qenë pjesë e vendorëve të sektorit të rinisë, edhe Kovani i Rive që ka qenë digë e Kovani i Rive të Kosovës që kanë qenë në Prishtinë. Atëherë qëllimi ynë është me pavarësu komplet këta, edhe minimu me krimin e fundeve. Dhe vitin e kaluam themelum organizatën rinore Juventa, e kemë bo përfasu se legjore për shakt mbushës, e kemë bo Demjon Hasani, është përfasu se legjore, edhe kështu unë të rejka për se të rritinisë edhe vëdosa me përnu ma shumë tashmë në organizatën rinore Juventa, që tashmë i ka bërë një vjetë, pa për një vjetë ka qenë organizatën rinore ma aktive në vend, për kondë se nuk ka posë ndimisa financiare prej kërkujtë. Pse keni vendosë ndështë atë largojnë prej sektorit rinisë në një organizat që vepron bas të interesave që ju bashkarisht me vullnetarët keni vendosë me funksionu? Po, shikat ashtë gjëra ndryshumë sektorit në rinisë dhe unë e fillimisht kam përnu mirë me agunin dhe jam përshtat me agunin, për masani mëse janë ndru gjonë në sektorin e rinisë, unë nuk kom mujtë me vartu për shak se nuk mund të më përshtatë me gjithë kanë punë. Kështu që në vendosa me përkështu ma shumë Juventa, së shqitë civile, edhe me përnu me ngritë sa ma shumë të rritë. Pse fillimisht në pata bo kërkesën e drive që më tërhekë edhe prej organizatës, po ishte kërkesën e drive që në me mbetë aty, për shak se i duheshin dushin aktivitetit, po dushin edhe dikush me oteqë. Edhe në vendosa me qenë vetëm pjesë e organizatës, jo më pjesë e sektorit të rinisë. Sa ishte ndoshta në fillim vështirë me formu një organizatë, kur dije që në fakt ndoshta është për të keqë kjo që po ndodhë, që thuja se po shuhen organizatat rinore, po shuhen aktivitetet edhe të shoqërisë civile. Është shumë e vështirë, shumë e vështirë. Kërtam shumë e vështirë, ne për një vetë kemë posë shumë aktivitete. Dhe, po mendoj, for lasoj gjithë shmërisë, njërive që i kam paka shumë rrët gjithës fundeve, une kam arrit që pak të ndak aktivitete, po for e drisë kulturës që në kanë dimu paka shumë, edhe komunës Ferizaj, zyrës kretarët në kanë dimu me qërtin transportit, dhe kontaktorëve që ka, kena mujtë me mbetë gjysh me thonë gjallë. Se pëndryshe me mbetë gjallë është gogja fëtirë se si cilë vëndetarë të ashtë të humë një ku. Po edhe onë jam një mush që duhet me qarkullu, duhet me posë të orëna financiare për me mujtë me mbjetu
si qenë njëzore, edhe me punu me konsultat rinore është gogja fështirë, se mbi gjitha rininja, jo vetëm Ferzaj, po kudon Kosovë, është të më do një farë pjesët që nuk e s'qy fort kërkosh, veç ma shumë se t'i kështë sa përsu e folë që e mojnë dhe takimi me ta, po punim për ju, po për ju, po punim për ju, kërështë që është jam i dimun, nuk e ndimun kërkosh, nuk mundem me tonë që zara këndre botë, por nëse krasoj me sektor tjerë dhe një është shumë lënë mësë të vërë. Unë nëse këthem pak mbrapa në ku, kur kam qenë edhe vetë mare, kam qenë pjesë edhe organizata vërinore, po edhe aktiviteteve. Dhe mbaj mend që edhe gjeneratat para meje, po edhe pas meje kanë qenë ndoshta më aktive dhe më të pasionuara pas punës vullnetare. Së fund me shohim që sidomos prej drejtorisë së kulturës, në Ferizaj për fatë mirë ka pas shumë funde ose shumë projekte që kanë qenë si përparësi për rinin, po që në fakt, si pas gjitha gjasave, nuk është se janë shfrytëzu shumë. Ku pëmbetet faje, ndoshta, te vullneti të rinve që nuk është më si që ka qenë, apo ndoshta edhe te përkraja që mundet me qenë ndoshta edhe si përfatësore? Ta është i klasifikimi i fundeve, nëse Detria Kulturës ka një projekt, ka, do më thonë, në tiri republike, me një farë vlire në shumë të caktume. Ata është përndorja e fundeve, onë më në që është kapim e është ndodhë ka njëherë, për shak se nuk shikuan kush është më aktiv, por ndohë një farë njëre ka pak për krejt. Dhe një farë forme e shumë të anatë vullnetin e trive që me përnu këta më shumë. Nuk mundë me iknosh gjithë, po do të me këqyrë pak kush është aktiv, kush nuk është aktiv, kush është aktiv me ndimu, kush është pasiv ose me ndimu. Kje ka njëherë për i banë damë, që është një historë, për i banë damë për në zëvëllatare, dhe tash të kemi thire në tjetër publike të cilën po shpresoj me mërë të shka, po prapë nëse mbetet një shumë si profesorët që përmanë edhe ati, nuk mundë me zhvillu aktivitete. Jo se, orë nëse flamur, kam nevoj pak për përkrojë financiare, motivim financiare. Edhe nëse në kushtë e motivim financiare ndaj meje, ndaj trive që me i menagju për një vjetë fundet, atare në nuk në me pos projektes, nuk në me pos aktivitete. Në one, tana one edhe shumë tri tjere morën më rrugën tjere, nuk e morën më rrugën shështë civilit që kemë po dhe e sot. Ne si në kërkuen neve aktivitete, po në nuk mundë me zhvillu aktivitete, ta është të nëse nuk kemi funde, nuk kemi as aktivitete, na kemi qëndru një vjet pa funde, po nuk mund na më qëndru ma gjatë pa funde. Kjo është ashtë problemi që shpëndorja nuk është e mirë edhe nuk shë rekomendu që me morë ma seriosisht me qërë kush për është akte. Për shak se nëse tashtë në krasë me periodën që kemi qëndru një tri ka posë ko ma pak, nëse mund me posë, mësë mësë posë eqë, edhe ku për mbetë fojë, më fojë gjithë më në mbetë shpërndohet jo të kjo, jo të ajë, po tashti politika të rinore ka ku Shqipën. A ka ndoshta dhe mjaftu shumë informacione se cilë është roli ose qka është konkretisht puna vullnetare? Kur nëse themi se pa funde nuk mund të organizohet asë një aktivitet, i bje që ndoshta dhe nuk është krejtësisht punë vullnetare. Nuk pa aludoj të jo, po në përgjithësi. Tash, ndoshta është edhe mungesa dhe informacioneve se sa kanë punu institucionet për me qartësu në fakt qka është puna vullnetare dhe cilë është roli konkret i organizatave rinore. Po është qëris, vullnetari nuk paguhet, po vullnetari pakon shpenzimet. Unë në këmëjmë i thonë e vëlletarit, patëm djenë të akem, dikun kitë larkë qëtëjitit, kitë periferi. Dhe dësa vëlletarit i tojnë kitë onë e kundër qëtëjitit. Dhe prej asë, soj prej shpjes vetë, dirë të veni ku ka kënë kru më bo për në vëlletarit, i ka 10 km. Unë në këmëjmë i thonë e vëlletarit që mërën taksi, pa guje 5 euro dhe hajtë dikhtonë. Se a i beqë shpenzem, nëse nuk i përvetem, ki shpenzem. Në dhe ti e 5 euro, nëse dhe ki 3 euro, fatikisht ti përshpenzan.
Edhe kitë që ka kërkojmë na, kitë po kërkojmë që pak të nga ata që vinë për fshaltrat, me pos mujërën, mujërën pagume, ata që janë qytetit me pos shpenzimet e hekta, po mrej taksi ose qoshtë e otimit, ose loshimit që kanë me qëru gjatë ditës, amo jo për në vëlletare veç hajde për në vëlletaresht, në projekt caktum, ki projekt financuar për dikujt, po njës që janë kryet projektit morin pore, vëlletarët me shumëzu bakpore, në fond një minjoja, fund falemderit. Kjo nuk është punë vëlletarët, nëse nuk e shqifrizan të rion, në gjatë pjesë e të rëtë njëse, kom rekomandu digitalizimin e punës vëlletare, në pajisë së cilë vëlletarë me kartela, me që dhëmë që me o identifiku se kush është vëlletar edhe shpenzimet e mjekun të autër rruga me ju heq vëlletarit. A mo presë ditë e dhejë sot, kjo projekt nuk është realizuar. Unë baj mend që Mahirat ka qenë fokuse kryesisht të përfitimet që ti ka dhënë pikërisht projektit që është realizu, kur dihet që ndoshta prej aso që ka kemësu prej përvojave të ndryshme, prej socializimit me njerëzë dhe shëqëria që ke mund me e kriju aty për aty, ka qenë shumë e vlefshme si një pagis minimalit që mund të marrësh prej projektit, e si duke sot kjo ka ndryshuar, nuk është më fokusi të rinjve pikrisht të kjo pjesat që ka mund të përfitojnë në fakt prej punës vullnetare, kur dihet që kjo unë konsideroj që është e paqmim, nuk është diçka që mund të shpërblehet me të holla, me raste. Po, të kthehemi pak edhe të organizatat që ju drejtoni, se ndoshta për punën vullnetare kemi shumë për të flasë, për të folur edhe është një temë ndoshta pak që është më e gjerë edhe ka shumë probleme në këtë çështje. Cili është fokusi i organizatës që ju e drejtoni? Ku cilin çka keni ndoshta target grup në krejt aktivitetet që ju i zhvillani? Shkotashti ne kemi zhvillime të rive në përmjet aktivitetve kulturore të rive. Ne kemi grupuash në 6 mejë dhe 4 vjesë si pas ligjit për fëqëzim në rinis. Dhe kjo ligj në mundësën neve me bo aktivitete rinore, po edhe kulturore në posë qëllimit të organizatës. Dhe ne jemi fokusu shumë të qoshtë e kulturës, për shkak se Ferzon njëtë për një farë diversiteti kulturor që përfason kemi trashkimin kulturore të posër, po më gjitha trashkimin kulturore për nesh është e posër me gjamia, me kisha, kemi modelin e gjamisë a kishës, e ne po mundohet me shkëmbia të kulturët mes njënë tjetërit, mes dy religionet katolike, muslimone, me njëftë të vëndëtore fesat e tjetët kolegë që është besimi tjetër, me fillu me parënum atë vëlletarën në njërës e qështë është aje, po me njëftë të kulturët paka shumë me po që se cilë religion, konë një kulturët vetën, dhe kjo është, ka qenë fokusi ju në gjatë muajt kalumë, por edhe vizita e monumenteve trashëgjimis kulturore, që kemi si prioritet për shakt se me monitor kolektivi do të me egzistu për masporit e jo përgjavarët e ju në ka jemi edhe ka përshkojmë. Nëse nuk e dim ka jemi, nuk e dim as ka përshkojmë në këtë rast, por me gjithat jemi fokusu shumë të qoshtja kulturës, të rakëshimi kulturës, shkëmbimi përvojav, shkëmbimi kulturav, mestrive, edhe kjo komi në mund që më zhvillua ta sa më shumë, por më nëj me rrit si njerës. Kryesisht për një vetë të tërë, qëfar aktivitete keni zhvillu edhe në cilin ndoshta do të veçonit si atë i cili ka bërë ndoshta edhe impakt të shëqëria dhe që ka qenë ndoshta më i veçante? Po, aktiviteve, për shambull dhe të kalumën e kemë pas, kemë shku me disa pistar të komitit katolik bashkë me këforin, të vëndëtarët që festojnë Bajramin edhe janë jeftu paka shumë edhe komitit katolik, vëndëtarët komitit katolik se qysh zhvillohet Bajramin për herë të parë, qysh festa e Bajramit, po para tërme këna bo gjyrosin e vezve për pasht. Këta të komitit të muslimarën e kam mësu se qysh e zhvillohet pasht këta komitit katolik, e kemi bo ditë në trashëgjimisë kulturore dhe monumenteve, ku në përmjet
një legjore në muzinë në qytetit, trintja njeftu, paka shumë, se çka kemi, gjithashtu edhe për 7 mars, 8 mars, i kemi kujtu mësuesit veteran që kanë kontribu gjatë para luftës edhe pas luftës, dhe i pensionimin e tyre, por më 8 mars i kemi pos edhe nona dëshmurve, e kemi pos dita grupës ka qenë, i kemi kujtu gjitha të nona që kanë sakrifiku bitet tyre për lirinë e Kosovës, gjithashtu ka qenë edhe festat e pavarësisë, kujtimi memorjes kolektive, ora historike, e kështu aktivitet ndryshme tashti dje kemi pos me drit ditën e tugës që kemi festu, a pëse ka qenë me ndotë në së dy, po shoku i fisat Bajromit ka qenë pak ma ran me mujtë me organizu, kështu që kemi organizu dje me shkollat e mesme. Kështu aktivitet mas aktiviteti, po jemi aktiv, ka një aktivitet një javë, dy, ta është vërësisht të qka përna kujtuvët, kemi vizitën të familjarët e viktimave që kanë posë aksident, kanë qenë një shpistar të policisë Kosovës, e kemi të prempën, tana kemi javën e festivalit filmit, pas taj kemi një vizit kompën bësit, ku kemi zhvillua aktivitete sportive me pjesëtor të këfort LMT që përnojnë në postel. Kështu, tash gjatë vitit të shojmë që ka pëdel. Aktualisht sa vullnetari kenë edhe sa të shta kanë interesim të rritë për mu bë pjesë e organizatës? Aktualisht i kemi 40, për o interesimjër të këgjaj madhë. Kështu që i kemi vendosë ka java ty të mojit, e kemi edhe aktivitete, kemi më organizuar një streetball, dojna me hop në tjere për vëndetarë të ri. Ju që për në vinë në ju e shumë, po interesit i me të në është këgjaj madhë, por shak se në organizatën të në është në falgjërije, ke ko me morë pjesë, mirë nuk e ko, nuk i ko farë obligime, është ke që është dëshire, ose kohen, po qenë kjo aktivitet, hajtë bërë në pjesë, nuk pas qenë, nuk i nevoj, jenë sudime, okej, nuk i nevoj asë shkollë me lonë, asë sudime, thjeshtë, i lirë, hajtë bashkan gjithë. Kështë që i dërësime shumë e madhë. Po në gjithë në përkujdesme se ta është kur kemi edhe shumë dhëtorë, në do të më përkujdes për ta që qështje transport që shërash më herët, ka njëra qështje ushqimit, po është këtë gjithë një farë borë e ronë, besëm që është një farë borë e ronë me otë heqë 40 dirit, ashtë që do të më buon 60, se do të një përkushtu shumë dëshirave të në kërkesave të në, masë në me realizu kërkesin e tem, do të me post në një farë fundi, ose në një farë mundësie, e farë në lirë për i ka mundës që ka njëherë në përmjet kontraturë dhe të në pranimon ka pak, po prapë është pak. A ka ndoshta ndonjë kriter të cilin ju ndoshta përveç edhe një herë bëj pyetje. A ka ndonjë kriter i cili të cilin duhet ta plotësojnë të rinj për të bërë pjesë e organizatës? Përveç moshës që e theksuat edhe më herët. Po, grot çaj grot moshë është 15-16. Kanë herë po kemi edhe prej klasës 6-7 që dënë është qenë pjesë, po është kogjën një formë moshë e rej. Kriteri vetëm është respektin dhe në një tjetërit. Mos e pos ofendime ndaj ngjyrave ose prej ordës religionit që ka ka, me respektu një tjetërit në njërën që qësh është kore, qësh është rrit, edhe mëse e kanë respektin dhe në një tjetërit, ndaj në një tjetërit, ajo është qesi kryesur që me qenë pjesë e organizatës. Por nëse rrasë e kemi ofendim me i religionin të taktum, ose në gjyrës, atëherë ne duhet automatikisht me përjashtu, për shkak se në kur më nga në respekti nuk mund të posa sërëmërni me së njërën në tjetërit. Po besoj edhe gjatë këti vite, vite 2023, keni para parë aktivitete të ndryshme, po që ndoshta do t'janë edhe në vazhdimësi prej aktu në aktiviteteve që ju i keni zhvilluar gjatë vitit parë të organizatës. Apo ndoshta ka ndonjë risi që pritni me sjellë gjatë këti vite?
Dhe tashtë ne kemi apliku për funde në Ministrit Kulturës, dhe Drit Kulturës, dhe projekte të unë anëvorën për fundet. Aktivitet të unë anëvorën për fundet. Qështë ashtë kam hartë, nëse kemi funde mirë, kemi aktivitet e shumë. Për në rrasë në kemi funde, ne kemi, në kështë një farë dhe kështë një, po ne kemi me zbi aktivitetet se nuk pot kërë gjë pa funde. Ne përpresim dhe realizimin në skartires vëndetore, që jam në të në trive fshatrave në orë në qytat pa pagjes, me kyqna për shfosje të atë rolle pa pagjes, me shku të miku pa pagjes, edhe rrasë se realizohet kjo, atare në mundë në me gjithu, por në këto momente, në gjende në reore edhe existente, aktivitetet të rinore veç mësëm që kanë me ozbjellë ma shumë, se me këtë ndorën të inflacionit, nuk dhe njërës asë smjetu këtu në lejë mo me bu aktivitet vëlletarë. Flamurën duat falendere shumë që ishe pjesë e progresit, për shpresën që do të akujemi për sëri në aktivitetet që ju do t'i shvillani. Falem birë të peti qëres, këtë që i në shpesh për në të ranë me neve, e ke po paka shumë se që shështë, po falem birë të praftesin që ke pos për neve së të organizat në misionin të në progres, dhe ne juftojmë me qenë prapë pjesë e aktivitetet në të ranë që do t'i realizojmë. Falem birë të shumë. Të ndëruar shikues, faleminderit shumë edhe juve për vëmendjen. Dua të falenderoj edhe sponsorin e emisionit Gold VIP Taxi, i cili mundson realizimin e këtij emisioni, ndërkaq që ju lë takim të ajtën e ardhshme, natën e mirë.